Ngritje e ulje pafund mes Brikenës dhe Mateos, mes ndjenjave dhe lojës në Big Brother VIP. Raporti mes Brikenës dhe Mateos vazhdon të jetë një nga më të paqartët dhe më të luhatshmit brenda shtëpisë së Big Brother VIP, duke kaluar nga afrimi në distancim brenda pak orësh. Pas momentit të diskutuar shumë, ku Mateo tentoi ta puthte, mes tyre pati një ftohje të menjëhershme, sidomos nga ana e Brikenës. Ajo e bëri të qartë se si femër ndjen presionin e mënyrës se si perceptohet nga jashtë dhe se nuk dëshiron të jap një imazh që mund të keqkuptohet. Megjithatë, në të njëjtën kohë, ajo surprizoi duke pranuar hapur ndjenjat për të dhe duke shkuar edhe më tej. U shpreh e gatshme që nëse Mateo largohet nga shtëpia, ajo mund të dalë pas tij për të vazhduar lidhjen jashtë. Kjo deklaratë e fortë vjen në kontrast të plot me sjelljet e saj të mëparshme, duke treguar edhe një herë luhatjet e mëdha në këtë raport. Kam pëlqim për ty dhe jam e gatshme të dal me ty jashtë, u shpreh ajo, duke shtuar se thjesht dëshiron që momentet si puthja të ndodhin natyrshëm dhe jo nën presion. Por ajo që bie në sy është se marrëdhënia e tyre nuk ka një rrjet të qëndrueshme. Një ditë janë shumë afër, ditën tjetër vendosin kufi dhe distancë. Këto ngritje dhe ulje kanë krijuar përshtypjen se, përtej ndjenjave, të dy janë shumë të fokusuar edhe te loja brenda shtëpisë. Vendimet, afrimet dhe tërheqjet shpesh duken të lidhura me situatat e momentit dhe presionin e garës. Nga njëra anë, ekziston një tërheqje e dukshme mes tyre. Nga ana tjetër, mënyra si menaxhojnë këtë raport tregon se asnjëri nuk është i gatshëm të lëshojë kontrollin plotësisht, duke mbajtur gjithmonë një hap pas. Kjo e bën lidhjen e tyre më shumë një lojë të balancuar mes ndjenjave dhe strategjisë, sesa një histori të qartë dashurie. Në fund mbetet për t'u parë nëse kjo marrëdhënie do të marrë një drejtim më të sinqert jashtë shtëpisë, apo do të mbetet një nga historitë më të paqarta dhe të luhatshme të këtij edicioni.